Pasi këshilli legjislacioni vendosi të martën t'i kaloj parlamentit shqyrtimin e çështje Solta Gjaçkës. Numri 2 i qeverisë, Belinda Balluku, shpreh rreth vendimin dhe nëse brenda Partisë Socialiste ka ndryshuar diçka në raport me vendimet kundër të mëparshme. Në datën 12 është lënë një seancë parlamentare në të cilën do të njihen të gjithë deputetët me zbardhjen e vendimit të kushtetuses. Për këtë bëhet fjalë, nuk bëhet fjalë për ndryshim të asnjë qëndrimi të grupit socialist, dhe nga ana tjetër duhet keni parasysh që asnjë nga raportet nuk është prekur. Si raporti i majorancës, ashtu dhe raporti i opozitës, qëndrojnë të njëjtë me raportet fillestare të dorëzuara. Partia Socialiste, me atë çfarë do të ndodhë në seancën e parë pas asaj hapse të dy shtatorit, do të ndjek procedurën për çështje të tilla, u shpreh zëvendës kryeministria. Ktu bëhet fjalë për një procedurë parlamentare, e cila sigurisht, duke pasur kontestime nga palë opozitare brenda parlamentit, ka ndjekur një rrugë ligjore dhe ne do të dalim me një produkt që nuk ka lidhje me emrin e përveçëm, por ka lidhje me procedurën. Balluku shtoi se vendimi që do të merret pas kërkesës së kushtetueses për ta shqyrtuar mandatin e Gjaçkës nuk duhet të lidhet direkt me emrin e deputetes. Ktu nuk bëhet fjalë për një emër të përveçëm. Dhe do ishte shumë mirë dhe bëthirje që emrat e përveçëm mos përdoren në këtë lloj mënyre duke krijuar problematika të pa vërteta. Ajo çfarë parashikon ligji dhe socialistët të martën në Këshillin e Legjislacionit e aprovuan, atë që lexoi kryetaria e këtij organi demokrati Adhurata Çupi, është që deputetët japin vetëm vot pro dërgimin në gjykatë kushtetuese të mocioneve që kanë të bëjnë me verifikimin e mandatit të deputetëve, kur ka dyshime se kanë shkeru ligjin që ndalon përfitimet nga ana e tyre nga buxheti i shtetit. Edhe vetë gjykata kushtetuese dhe kryetaria e këtij institucioni Olta Zaçaj dy herë ka kërkuar parlamentit dërgimin e gjykatë të mandatit të Gjaçkës për ta shqyrtuar nëse është apo nuk është në përputhje me ligjin.